Policia Gjermane ka vënë në prangë nga një ndihmës të Partisë Gjermane të Ekstremit të Djathtë Alternativa për Gjermaninë që punon në Parlamentin Evropian, i cili dyshohet se ka spionuar për Kinën. Bëhet fjalë për GNG, ndihmës i eurodeputetit Maximilian Kra, kandidat kryesor i Alternativës në zgjedhjet për Parlamentin Evropian që mbahen në qershor të këtij viti. GNG është në punë si shërbimi sekret kinez, ai ka punuar për një antar gjerman të Parlamentit Evropian që nga viti 2019. Në janar të këtij viti i ndaluar i ka dhënë informacione për negociata dhe vendimet e Parlamentit Evropian shërbimit kinez të inteligjencës, u shpreh prokurori çështjes. Grupi parlamentar i të gjelbërve në Parlamentin Evropian bëri thirrje për një hetim të përshpejtuar në Bruksel në lidhje me arrestimin e ndihmësit të Kra. Autokracisë si Rusia dhe Kina në mënyrë aktive po përpiqen të minojnë demokracitë tona në Europë. Kjo duhet të ndalë, duhet të përshpejtohet hetimi në Parlamentin Evropian, rezultatet paraprakete të cilit duhet të publikohen para zgjedhjeve. Ata që sulmojnë integritetin e demokracive tona duhet të nxirren para përgjegjësisë, u shpreh Terry Reint, kandidat kryesor në zgjedhjet e qershorit të gjelbër. Një ditë më parë, ndërkohë forcat gjermane të zbatimit të ligjit arrestuan tre persona të tjerë që dyshohet se i kanë dhënë shërbimit kinez të inteligjencës informacione për teknologjinë që përdoret në ushtri. Ambasada kineze në Berlin hodhi poshtë pretendimet, duke i kërkuar Gjermanisë të ndalte shfrytëzimin e akuzave të spionazhit me qëllim përdhosjen e imazhit të Kinës. Pak kohë më parë, kancelari gjerman Olaf Scholz u takua në Pekin me presidentin kinez Xi Jinping, ku diskutuan një sër çështjesh, përfshi luftën e Rusisë në Ukrainë.